E marta zyrtarët e zyrës së prokurorit të specializuar i gjeti në banesën e dëshmorëve Bahreh Fahri Fazliu, në cilën edhe sekuestruan dokumente, por nuk dhanë detaje. Në fakt, ky ishte vetëm fillimi i javës së veprimeve. Po të martën brëma në zyrat e Oleksit, u intervistua ish-komandanti i UÇK-s Rustem Mustafa, cili t'ju sekuestrua edhe telefoni, ngjashëm siç ndodhi edhe me Najt Hasanin dhe vllahën e Salim Mustafa Salit. Derisa bastisje për 8 orë, pati edhe në shtëpinë e ish-luftëtarit Behar Berisha. Është në kuadër të mandatit që ka dhëmët e specializuarat në Hangë që janë gjykate Kosovës për nga aspekti juridiku shtetus. Ata po pretendojnë se mund të gjejnë gjurë të ndikimit, dhe thot në gjykime, apo të ndikimit në dëshmitar, respektivisht të qështjeve të cilat janë të ndaluara. Me gjithse s'ka konfirmim zyrtar, avokati Gjevdes Makiqi, konsideron se personave që u janë sekuestruar telefonat janë në nënhetime. Nuk bëhet sekuestrimi i sendeve apo telefonave ndaj dëshmitarëve, por bëhet ndaj personave të cilat konsiderohen të dyshimt në fazën e hershme hetimore. E disa prej veprimeve të ZPS-s konsiderohen të çuditshme. Në fazën kur komandant Cali veç është dënuar tash në gjykatën speciale dhe lënda e tij është në gjykatën e apelit dhe sekuestrimi i telefonave të vllajt të tij apo familjes së tij duket të çuditshme, ose duhet të jetë një supozojmë si avokat, ose duhet të jetë një hetim i ri, ose është mund të konsiderohet si presion mbi gjykatën e apelit. Sidoqoftë, gjërat e sekuestruara pritet të kthehen pronarëve brenda afatit ligjor, nëse nuk ka kërkesë nga prokurori për të marrë më shumë kohë. Për shprehur pakënaqësinë dhe veprimeve të zyrës së prokurorit të specializuar, të premtën protestuan veteranë dhe zyrtarë të Partisë Socialdemokrate.